Pra, nëse vemi tek harta. Aha. Ja kemi harta. Kemi dy pika. Do çojmë prapë më duket. Okej, okay, çojmë. Që tu ta fjeshtojmë megjithëse këtë hartë kemi analizuar shumë. Gjykata ndërkombëtare i referohet. Ktu jemi. Shigjetës së kuqe dhe shigjet gjykata kushtetuese dhe shigjetës këtu të kuqe. Këto të dyja. Sipas vendimit të gjykatës pika 3 dhe 4 në përfundim thotë të bëhet korrektimi për ndarjen e drejtë për shkëmbim në detin territorial, pra për shkak të efektit të barketës ose pleshtit, vijat mos jetë këtu, po të jetë ekspostuar në këtë drejtim, dhe në shelfin kontinental, pikërisht për shkak të këtij efekti, via nuk do të jetë më këtu, po do të jetë më poshtë. E qartë. Ne nuk dim sa do të jetë më poshtë dhe ky është një vendim që duhet ta marrë gjykata e Hagës. Tani, ne me palën greke jemi diskutuar pikërisht këtë vijën e kuqe, si do të spostohet. Tashti, ku qëndron... Këtu janë mos marrveshjet, mos dakordësit që kemi ne që do na çojnë në Hagë. Te këto tre këtu. Mos marrveshjet janë tek tre shigjetat jeshile. Do të thonë sa do të shtyhet nga kufiri. Që të kuptohemi. Në vitin 2018, të dyja palët ka rënë dakord që Shqipëria të ketë vit të drejt bazë. Në po, vitin 2009 ti fusi gjiret brenda. Që do të thotë, kjo vi këtu, që është e viti 2009, është ndërtuar pa vinë e drejt bazë, sepse e rëzoj parlamentin vitin 2008, por hyri në fuqin vitin 2019. Kjo do të thotë që në hapin e dytë, që është përcaktimi vijës provizore, me distancat barabarta, nuk mund të jetë më kjo vi e 2009, si që thotë gjykata kushtetuese, por do të jetë një vi tjetër e cila do të jetë më në jugë, dhe do të jetë 40 km katror më shumë për Shqipërinë se sa kjo vi. Sa afër kësaj jemi ne sot prit, në negociata? Korrektimi që do të bëhet në gjykatën e Hagës nuk do të bëhet mbi këtë vi, po një vi tjetër provizore me një sipërfaqe 40 km më shumë. Pra, Shqipëria që të vejnë në Hagë duhet të fitoj 40 km që për dakordësin që ka, nuk mund të quaj mos dakordësi, dhe të vejnë në Hagë... Kemi rënd dakord për para, le të kemi rënd dakord për para, dhe të vejnë në Hagë, pra këto janë dakordësi, dhe të vejnë në Hagë për këtë piktu dhe atë atje. Por në qoftë se ne do të aqojmë të gjithë që është në Hagë, në themel, ne në rëzohet kjo këtu. E qartë. E pra dhe, në rëzohet 20 km. Dhe gjasat janë që ne të aqojmë që është në themel në Hagë. Pikri, kysh konflikti sot, kysh konflikti sot kemi... që ekziston, midis qëndrimit i qeverisë shqiptare dhe qëndrimit të palës grek.